Të frymëzuar nga bukeria Market, s'mund të largoheshim nga Barcelona pa provuar pjatën e famshme paella dhe mënyrën e veçantë se si ajo gatuhej. Ndaj dhe vendosëm të përjetonim një eksperiencë krejt ndryshe, duke prenotuar online një darkë në shtëpinë e një shefi kuzhine. Shefi i kuzhinës me origjinë nga Peruja hapte dyert e shtëpisë së tij për turistët, duke organizuar dhe klasa gatimi të paelës. Oscar punonte gjatë verës në Barcelonë e pjesët e tjera të vitit, duke shkruar menu të restoranteve nga New Yorku në Stockholm. Pjesë e klasës ishin dhe një grup të rinj që vinin nga Amerika. Ndodhemi në një shtëpi me një shef peruan, e kemi prenotuar në fakt online, ku do bëjmë disa pjata tipike spanjolle dhe një pije. Tani shefi është duke përgatitur sangria dhe gjithë janë duke mbajtur shënim për recetën. Detyrat e shtëpisë. Shefi i kuzhinës kishte përgatitur çdo përbërës që përdorej për gatimin e pjatës së famshme katalanase. Përveç kësaj, të gjithë kishin përpara një letër me sqarime e ishim të detyruar të mbanim shënime, tamam si në bankat e shkollës. Darka filloi me përgatitjen e pijes sangria, e ëmbël me fruta, ponço se rum, pa kakull dhe verë. Ndoqëm hap pas hapi këshillat e tij dhe u bëm pjesë duke dhënë kontributin ton. This is only for paella? Yes, for paella. It's because it's exactly the size looking like. Është fiksa masa e asaj. Paella është një nga ato pjata që identifikon kuzhinën spanjolle, por receta origjinale vjen nga qyteti Valencias, po në rajonin e Katalonjas. Por nga zona në zonë, ndryshojnë dhe përbërësit. Në Valencia, përziejnë orizin, mishin, kryesisht të pulës dhe të lepurit, me perime të ndryshme. Ndërsa në Barcelonë, e bëjnë kryesisht me produkte peshku, oriz dhe perime. Sigurisht, përveç përbërësve ushqimor, të rëndësishëm janë ena e gatimit dhe furnella në të cilën piqet. Paella, në fakt, emrin e saj e merr nga tepsia ose tigani në të cilën gatuhet. Eksperiencën me shefin Oscar dhe grupin e turistëve amerikan doja këshillonim të gjithëve, veçanërisht atyre të cilëve i pëlqen gatimi dhe ushqimi. Kostoja e këtij masterclassi i shoqëruar me ushqim, pije e shoqëri të mirë kushtoi 35 euro personi. Gëzuar. Thank you very much.